Përshëndetje. Shqipëria po digjet nga cepi në cep, ndërsa Edi Rama shëllehet në dhërmi, ku ka marrë Alex Sorosin që ta ndihmojë të shuaj flakët që protesta qytetare i ka vënë qeverisë së tij. Pa aftësia për të mbrojtur qytetarët, pasuritë e tyre dhe territorin e vendit është shenja kryesore e kësaj qeverisjeje, dhe zjarret vetëm e kanë nxjerrë në pa këtë fakt në mënyrë dramatike. Në rrezik nuk janë vetëm shtëpitë, pyjet, kullotat dhe lagjet e qyteteve, por edhe jeta e qytetarëve dhe e zjarfikësve, të cilët përballen me flakët pa pajisjet e nevojshme. Por kjo nuk duhet parë thjesht si paaftësi. Ky është një dështim kriminal në prioritetet e një qeverie që ka para për gjithçka, përveç sigurisë së shqiptarëve. Edi Rama ka gjetur miliona euro për koncerte, spektakle, kopshte dhe instalacione idioteske, ndërkohë që zjarret i lufton me lopata dhe me zjarfikse të viteve 70, që rrjedhin ujë pa arritur te zjarri. Rreth 4 milion euro për Kenya West do të ishin shumë sot një investim mjetik për zjarfiksit, për pajisjet moderne dhe për krijimin e kapaciteteve reale kundër zjarreve. Por ka edhe një ironi që tregon më mirë se çdo fjalë se ku i ka prioritetet kjo qeveri. Edi Rama dhe Besford Lamallari gjejnë makina me ujë kur duhet të përballen me protestuesit, por nuk gjen makinë me ujë kur Shqipëria përfshihet nga flakët. Kur sheh se si zbret në sheshe policia për të sulmuar qytetarët që protestojnë, e armatosur deri në dhëmb me makina të blinduara, ujë hellse dhe gaz hellse, dhe kur sheh se si përballohen zjarret, e kupton se kjo qeveri e meriton epitetin diktaturë. Ky është shteti i Edi Ramës i pamëshirshëm me qytetarët të cilët i lënë në mëshirë të fatit kur bien zjarre apo ndodhin fatkeqësi të tjera, i gatshëm të përdorë çdo mjet për të shtypur protestën, për neglizhencë për të siguruar mjetet bazë për të mbrojtur njerëzit dhe pronat. Përgjegjësia nuk mund të fshihet pas deklaratave të ministrave apo propagandës televizive. Besford Lamallari si ministër i brendshëm duhet përgjigjet si strukturat që varen prej tij nuk kanë kapacitetet e nevojshme për një situatë që përsëritet çdo vit. Zjarfiksit nuk mund të dërgohen në frontin e zjarrit, sikur po shkojnë për të mbjellë pemë. Çdo zjarfikës që futet në flak pa pajisjen e duhur është dëshmi e dështimit të shtetit. Qeveria e Edi Ramës nuk mund të kujtohet për zjarfiksit vetëm kur kamerat janë ndezur. Nuk mjaftojnë fotot, deklaratat dhe propaganda. Duhen mjete, pajisje, mbrojtësi, automjete, avion, helikopter, infrastrukturë dhe një sistem real sigurimi dhe reagimi ndaj emergjencave. Edi Rama dhe Besford Lamallari duhet japin llogari për këtë dështim, sepse kur një qeveri ka para për luksin dhe propagandën, por jo për mbrojtjen e jetës së qytetarëve dhe të zjarfikësve, problemi nuk është mungesa e parave. Problemi është se ku zgjedh t'i çojnë parat kjo qeveri. Partia Demokratike angazhohet fuqimisht se me ardhje në qeveri do të ketë si pjesë të planit qeverisës një paketë të plotë për emergjencat, me një program antizjarr të hartuar nga ekspertët vendas dhe të huaj, si dhe një buxhet të rritur dhe të përshtatshëm. Ne do të japim fund asaj që në letër paraqitet si rilindja 2.0, por në realitet është një fasad prej varaku që bie sapo Shqipëria përballet me zjarre, përmbytje apo çdo krizë tjetër civile.